Behgjet Pacolli, emri më i përfolur i ditëve të fundit në lidhje me hetimet që po zhvillohen për Aeroportin Ndërkombëtar të Vlorës, ka reaguar gjerë e gjatë në lidhje me këtë çështje. Në vijim, postimi i tij i plotë në rrjetet sociale. Deklaratë për opinionin publik. Gjatë përfoljeve e situatave në lidhje me vija, ka ardhur si pasojë e veprimeve të papërgjegjshme dhe të dyshuara të kundërligjshme të noteres Vjollca Selimi, të ndërmarra në mënyrë të fshehtë dhe në mungesë të plotë të palës së ligjshme, në respekt të së drejtës për informim të publikut, deklaroi Sava vijon. Sipas njoftimeve të publikuara sot në media, noterja në Tiranë, zonja Valbona Selimi, ka pretenduar se palët kanë qenë të pranishme gjatë nënshkrimit të aktit të transferimit të aksioneve nga Mabco Construction S.A. në shoqërinë 2A. Me këtë rast, sqaroj publikisht se as unë dhe as ndonjë person i autorizuar nga Mabco Construction S.A. me seli në Lugano, pronare 98% të aksioneve, të cilat rrjedhin nga investimi në aeroportin ndërkombëtar të Vlorës, nuk kemi qenë ndonjëherë në zyrën e saj, nuk e kemi takuar noteren Selimi, nuk kemi pasur asnjë komunikim me të apo me përfaqësues të saj dhe nuk kemi nënshkruar asnjë dokument apo prokuar në prani të saj. Madje deri më sot nuk kemi dijeni se ku ushtron aktivitetin e saj noterja. Megjithatë, në një akt noterial të vitit 2023, që noterja e përdor jo ligjërisht si pjesë e dokumentacionit për transfer të pronës, të cilin ajo e cilëson si prokurë, noterja Selimi ka përfshirë deklarime të pavërteta, duke pretenduar me shkrim se unë, Behgjet Pacolli, pas kam qenë fizikisht i pranishëm në zyrën e saj, ajo pas kështë kryer identifikimin tim, më pas kështë lexuar aktin në prani të një përkthyeseje të gjuhës angleze dhe se pas miratimit tim, pas kam nënshkruar dokumentin përkatës. Këto pretendime janë plotësisht të rreme. Unë nuk e njoh noteren Selimi, unë nuk kam qenë asnjëherë në zyrë apo ambientet e saj, nuk kam dijeni për ekzistencën e një përkthyeseje të tillë dhe asnjë tekst nuk më është lexuar apo paraqitur ndonjëherë nga ajo ose nga ndonjë person tjetër në lidhje me aktet e përmendura. Në vijim, theksoj se ky akt noterial përbën një element themelor të veprimtarisë së dyshuar të kontraligjshme të ndërmarrë nga zoti Valon Lluka, me të cilin në fillim të muajit prill ka tentuar të realizojë transferimin e 47% të aksioneve, duke e mbajtur atë të fshehur deri në momentin kur është zbuluar rastësisht 4 muaj më vonë, në 18 gusht të vitit 2025, në dokumentacionin e ish administratorit të shoqërisë Via. Ky akt i kryer në mënyrë të fshehtë përbën burimin dhe shkakun fillestar të kësaj situate me të cilën po përballemi sot.